Qeveria Rama ka trashëguar koncesione skllavëruese nga qeverisja e mëparshme të cilat kanë shkatruar ekonominë e Shqipërisë, por shumë prej tyre po rishikohen dhe do të anullohen. Garancia për këtë të fundit është dhënë nga deputeti i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës, Koço Kokdhima, gjatë një interviste televizive. Kokdhima u ndal më konkretisht te koncesioni parkingjeve në qytetin e Vlorës, i miratuar së fundmi dhe që shkaktoi shumë pakënaqësi tek qytetarët. Deputeti socialist i garantoi këtë të fundit se ky koncesion do të anullohet së shpejti, ndërsa theksoi se qeveria nuk ka qenë në dieni të këtij koncesioni. Unë mund të them që për koncesionin e parkingjeve në Vlorë jam krejtësisht kundër. Me shumë sinqeritet nuk kam pasur asnjë dieni për këtë gjë, por as qeveria nuk ka pasur asnjë dieni për këtë çështje dhe po bën të gjitha tratativat e nevojshme për të mos lejuar vazhdimin e këtij koncesioni, pohoi deputeti socialist gjatë intervistës. Kokdhima ndër të tjera pohoi se shumë koncesione që janë bërë në dëm të interesave të shqiptarëve janë të mbrojtura me ligje, me garanci të forta që të ketë pasoja të rënda për vendin tonë në rast të prishjes së tyre, duke sill pasoja shumë të rënda në ekonomi. Deputeti i Vlorës ju rikthye edhe çështjes së legalizimit të kanabisit mjekësor si një mundësi për zhvillimin e ekonomisë së vendit, dhe kjo mundësi, sipas tij, duhet diskutuar sa më shpejt ashtu siç po bëjnë shumë vende të botës. Sipas Kokdhimës, Shqipëria duhet të ketë një legjislacion të arsyeshëm për çështjet e kanabisit dhe mundësitë e përfitimit nga kjo ekonomi duhet të diskutohen hapur, e kjo sipas tij nuk duhet të jetë një tabu. Sot të gjitha vendet e botës po e diskutojnë, po e legalizojnë dhe ne kemi nevojë që ta diskutojmë këtë çështje. Përderisa ne dim ta bëjmë kanabisin, përderisa kjo bim kultivohet në mënyrë të suksesshme në Shqipëri, pse dhe mos e ngrem këtë ekonomi me kontrollin e plotë të shtetit, gjithmonë për interesat të farmaceutikës dhe për eksport, si për kërpin dhe për kanabisin medicinal, pohoi ndër të tjera Kokdhima.